Çiprin, përshëndetje. Faleminderit shumë që jemi ne sot në Balkan Update. Faleminderit juve, përshëndetje. Ndërkohë, nga Shtetet e Bashkuara do të na bashkangjitet e vetmja e para deputete shqiptare në Parlamentin e Malit të Zi, është pikërisht Drita Lolla, të cilën e kemi tani, dhe është nga partia më e madhe opozitare atje, nga DPS, Partia Demokratike e Socialistëve, e cila është udhëhequr deri në fillim të këtij viti nga Milo Gjukanovic, dhe vazhdon të jetë partia kryesore opozitare në Malin e Zi. Drita, faleminderit shumë që jemi ne sot. Faleminderit juve për ftesën. Atëherë, unë do doja ta filloj me Shqiprimin, sepse është edhe më afër kjo çështje, e diela shumë afër. Fatkeqësisht shqiptarët shkojnë me dy lista, siç e tham. Cili është burimi i kësaj përçarje dhe si ndikon, do me thënë, çfarë rezultati prodhon për shqiptarët kjo përçarje? Burimi i kësaj përçarje është që nuk pi përmbahemi marveshës e Tiranës, këse pare një partit politike, sepse me marveshën e Tiranës e 2020-ës e kemi pas një shembul të suksesit, ku kemi mujtë me arritën të unifikohemi shqiptarët, duke pas një kryeministri dhe një ministri të jashtëm e cila ka medijuar në mënyrë konstruktive për të qenë me një listë, e cila ta ne ka rezultuar që kemi pasën 3 deputet në 2020. E problemi është kësaj radhës që shqiptartë në lugin të Preshevës nuk pi përmbahen marveshës e Tiranës, apo dhe uzimëve të fundit të ministrisë të jashtëm që e kina pas para prafërsisht një muaj, që t'jemi një listë unifikuar dhe kjo ndodhë për shkak se Albin Kurti ka ndërhyrë këtu nëpërmjet disa aktorëve lokal, që janë Shaib Kamberi, dhe nuk ka dashën që të rezultojë marrëveshja e Tiranës prapa pet, që ka rezultuar në 2020 me sukses, dhe ne jemi de facto pra viktima të një lufte asimetrike politike e cila ndodh mes Prishtinës dhe Tiranës, në këtë rast konkretisht nga Tirana në drejtim të Prishtinës, nga Prishtina në drejtim të Tiranës, sepse Tirana ka pasë vetëm një interes me qenë në një listë për bashkët shqiptarë, kurse Albin Kurti ka pasë interes mos më realizuar as marveshja Tiranës, por as mos me qenë të unifikuar. Kjo është burimi. E shka është konsekvenca e kësaj problematike? Konsekvenca e kësaj është që si pas gjitha gjasëve, për herë të parë që sa kohë, kemi me mbetur pa asnjë deputet shqiptar në parlamentin sërb. E kjo, në këto rrethana ku gjendemi tani, në këtë zhvillim që po bëhet në gjithë rajonin, në këtë mas të diskriminimit dhe të pasivizimit që po na bëhet në shqiptarëve në Luginë të Preshevës, është një dëm i cili e dëmton substancën kombëtare shqiptare tonë. Dhe unë kam dëshirë këtu të gjithë të them, mos thuni se shqiptarët janë përçarë, nëse nuk është vërtetë. Thuani të vërtetën, Albin Kurti i ka përçarë shqiptarët, ashtu siç i ka përçarë në Maqedoninë e Veriut, dhe ashtu siç ka tentuar të përçarë në Shqipëri, edhe në Malzi. E kuptoj. Do t'i rikthehemi përsëri, do t'i rikthehemi në Shqipëri, ndërkohë dua ta pyes Dritën. Drita, në Mal të Zi kemi një situatë ku është krijuar një qeveri me serbët pro-rus në koalicion, dhe me eksponent prej tyre që janë vërtet njerëz problematik si Andrija Mandić, Milan Knežević, apo të tjerë nga ky koalicion, që e ka shprehur hapur qëndrimin e tij qoftë pro-rus, por edhe ndaj Kosovës e ndaj shqiptarëve në përgjithësi është një koalicion që ka mbajtur një qëndrim më shumë se sa negativ, nëse mund ta thoshim kështu në mënyrë diplomatike. Ju e keni quajtur një eksperiment politik në Malinezi shumë të rezikshëm. A mundeni ta sqaroni pak më shumë për shikuesit tan, çfarë nën kuptoni me këtë? Po, do të sqaroja, do të them më tepër se rrezik, më saktë një shqetësim. Pra mbetet shqetësim për arsyen se për shkak të qëllimit dhe ndikimit të politikës serbe në Mal të Zi, e cila shkon në drejtim të destabilizimit të vendit, të dobësimit të institucioneve, pra në krye të parlamentit ne kemi sot një figurë politike të rehabilituar viteve në 10, i cili ka shprehur qëndrime të hapura dhe që ka qenë pjesëmarrës i luftrave viteve në 10 dhe nuk ka shprehur asnjëherë keqardhje as për gjenocidin Kosovë, as në Srebrenicë, dhe ngelet pra ky shqetësim i largimit nga institucionet euroatlantike. Pra partitë pro-serbe në
në Malizime, gjithmonë kundra afrimit të Malizime institucionet euroatlantike. Dhe mbetet shqetësimi akoma, sepse kemi të bëjmë nga një ran me një levizje cila është relativisht ere, pra Lëvizja Europa tani udhëheqet nga njerëz të cilët nuk kanë qenë të njohur, nuk kanë qenë pjesë e jetës publike apo politike para vitit 2020. Pastaj kemi parë dhe gjatë periudhës së negocimit rreth koalicionit qeverisës që u formua mbas 3 muajsh, zvarritje, përplasje të brondshme dhe akti par i cili ishte ai që përmonda pra vënje në krye të parlamentit të një figuret vite në 10. Shohim sigurisht incidente në përdiqëmëri në nivel vendor, sepse ata drejtojnë një numër komunash në Maltezi, qoftë përmes akteve simbolike, si për shumë komuna e Zete, se cila ka do të miratoj një rezolut për shnjohjen e Kosovës, ose mos respektimi simboleve të Malit të Zi, si për shembull himnit, flamurit e tjerë e tjerë. Pra të gjitha këto dukuri janë shqetësuese dhe ne mbetemi vigjilent dhe duke parë se si do vijojnë pra situatat politike në vend, po sigurisht duke qenë vigjilent edhe trazirave dhe konflikteve më gjerë. E kuptoj. Shqiprim, jemi në një situatë kur kemi një pakic shqiptare në Serbi, ndërkohë që në Maltëzi është një pakic serbe e cila me të gjithë retorikën e vetë, ultranacionaliste, proruse, arrin jo vetëm që të hyjë në qeveri, po dhe përpiqet që të diktoj rrugën e Malit të Zi duke përbërë rrezik për rrugtimin euroatlantik të këtij vendi. Ndërkohë që në Luginën e Preshevës, në vend që Prishtina në këtë rast, sepse ajo që ju po thoni është që Tirana është përpjekur dhe kërkon që të ketë një listë të përbashkët të partive shqiptare që do të maksimalizonte numrin e deputetëve shqiptar në parlamentin e Serbisë. Qëndrimi i Prishtinës zyrtare, që nxit këtë, le të themi, mungesë të unifikimit të shqiptarëve apo të bashkimit të shqiptarëve për të marrë maksimumin në këto zgjedhje. Si ndikon edhe tek njerëzit atje, nuk është thjesht çështja e deputetëve, por edhe vetë shqiptarët atje që përçahen në dy kampe, në dy grupime, ndërkohë që fokusi duhet jetë që të çohen sa më shumë deputetë shqiptarë në parlamentin e Serbisë, pra të përfaqësohen sa më shumë, apo jo? Më thuaj nëse s'kam të drejtë. Jo, e vërtetë është shumë dhe reakcioni i njerëzve këtu të ne në Lugin të Preshevës ka me qenë në bojkoti. Ju keni me pas gjellet të cilët vinë tash të gjellet në ashme. Qytetarët ka me bojkotu një mas të madhë, në kam frekvetim të lartë të qytetarë mrenda ditës, dhe ata vetëm për shprejnët pa knashtësinë të tyre se pse me vepru kështu në këtë formë, kam beri me kurtin, me përqa shqiptarët, me si e kena pasën marveshën e Tiranës, nuk është e kuptuar askush, zbesoj që dukush në rajon është duke e kuptuar këtë se shka o të ndohë, në këto zhvillime që ne i kemi një moment kur Rusia është shumë aktive në Balkan, si në form asimetrike e luftës e Ukrajinës, jo e shifë një dhe Malzija, dhe pse s'mujta me ndëgju kolegën Malzijut, për është ju teknike, është regjia mujta me ndërhy, unë nuk mujta me ndëgju, por vetë fakti që kemi tani në qeveri një grupacioni cili është jo vetëm pro-serb, po është edhe pro-rus, të regon që rajoni është një zhvillim i cili nuk du më konë pesimist, por thjesht është i paqartë kjo zhvillim, është me pikpytje të shumëta. Dhe për këtë arsye edhe kërë bëjmë krasimin tash me Luginën e Preshevës, ku këto zgjedhje parlamentare kanë shumë me qenë një mundësi që me ngritë zërin edhe më shumë, më kvalitativ, më lartë, edhe jo vetëm kështu në mënyrë monopoliste të një shqiptari, po t'i përfshijmë të gjithë shqiptarët në këtë parlament, edhe t'jemi të gjitha gjë lartë, edhe të komunikojmë, të bashkërënditmi politikët e tona kundrejt Serbisë edhe kundrejt ndikimit të Rusisë. Në këtë moment po vjen përçarja nga Prishtina, për mua është e pa qartë dhe për mua është e dyshim të i masë, pikse pare njerë, ose është munges inteligencë, ose munges strategjia, ose pikse dyti është e qëllimshme,
Edhe kush po dëmtohet, po dëmtohen shqiptarët në luginë të Preshevës, po dëmtohet edhe procesi mbar kombëtar shqiptar, se nuk jemi na këtu të izoluar nga Shqiptaria, na jemi pjesë e një kombi shqiptar i cili përfshihet edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoni, edhe në Malzi, por edhe në Kosovë. Dhe kështu që ne të gjithë po dëmtohemi me këtë çështje dhe unë nuk mund të kuptoj fare këtë çështje edhe për dhe sa i përket për Malzi. Unë nuk i di rrethanat sakta gjë, nuk kam shumë përcjell se kam boll punë me rrethanat e këtuit dhe të tjera, por në rast se është ashtu e tillë që e kemi tash në qeveri pro-ruse, unë nuk e di ku në kjo do t'i shkojë në favor, ne do të më lënë hapësirë pa kohor, jo edhe shumë, ta shohim se ku po çon zhvillimi, por ama jemi të thirrur të gjithë me bën një strategji pak më të thellë, kombëtare, jo dukush vetëm kryen vetëm e vendos në Prishtinë, kryen vetëm e vendos në Preshevë, kryen vetëm e vendos në Malzi edhe në Maqedoninë e Veriut, por të kemi si kompas edhe pikët orientuese të kemi Tiranën të gjithë së bashku edhe të dialoguemi me njëri tjetrin, të bëjmë brainstorming edhe pastaj të shikojmë ku janë ato mundësitë për me bashkëpunu, edhe me ndërtu një strategji më të thellë kombëtare në gjitha trojet shqiptare. Po kjo është mangu. E kuptoj, sigurisht shumë mungon. Drita, opozita në Malë të Zi, me gjitha të DPS-ja, ish partia e presidenti Gjukanovic, është me gjitha të një opozit e fuqishme, edhe për nga jo që përfajson, rikujtojmë që e qoj Malin e Zi në NATO, shpalli pavarësin, ishte pikërisht ajo që e qoj pothuaj në prag të BE-s me dy kapituj të fundit për të mbyllur, dhe është pikërisht kjo opozit e cila është gardiane, apo rojtare e rrugës euroatlantike të Malit të Zi. Çfarë do të bëni që Mali i Zi të vazhdoj të mbetet në rrugën euroatlantike pavarësisht nga ky koalicion me parti serbe proruse që është aktualisht në pushtet? Ne do vjen të timi opozite e fort, pra të identifikojmë të gjitha problematikat dhe të reagojmë. Pra kjo është detyra e çdo opozite. Këtë e kemi thënë edhe gjatë periudhës që po flitej për marrëveshje të ndryshme apo për koalim ose bashkëpunim me Europën tani më herët, për ne nuk është e rëndësishme, për ne është e rëndësishme që ne në parlament të kemi përfaqësim të denjë dhe të ndjekim të gjitha këto procese. Kemi treguar për shkak ose fundi, nuk e di sa keni ndjekur procesin e censusit, i cili duhet të mbahej pra deri në fund të tetorit, por ne kundërshtuam sepse nuk ishin plotësuar kushtet themelore për një monitorim të procesit dhe për shkak të politizimit që u bë dhe nga vetë presidenti Vučić, nga akademikët serb, nga media serbe, nga kryeklerikët e kishës ortodokse serbe, pra kemi një veprim konstant opozitar dhe mbetemi konstant në qëndrimet që ka pasur sigurisht Partia Demokratike Socialistëve pro euroatlantike. Vjojnë dhe reformat paralelisht të partis, pra kemi kaluar një fazë reforma shë cila prodhoj një numër politikanësh të ri, ku bëj pjesë dhe vetë, dhe tani së shpeti do mban dhe zgjedhjet në parti, pra jo kongresi po zgjedhjet, ku do zgjedhin vetë antarët në mënyrë të drejtë për drejtë, që është një proces që ndodh për herë të parë, pra që antarët zgjedhin në kryesin të një partije politike në Malzi. Do shohim se çfarë do prodhojë një proces i tillë, po përpiqemi që në planin e brendshëm dhe sigurisht përmes institucioneve që të jemi. Të bëni maksimumin. Drita, rikujtoj pak edhe për shikuesit tan para se të pyes Shqiprimin, rikujtojm pak që kjo është java e fundit e regjistrimit të popullsisë në Maltëzi, sepse të hënën më 18 dhjetor mbyllet procesi, të paktën nga ajo që dim deri tani. Dhe do të shikojmë se cila do t'jenë numrat dhe do t'jetë me rëndësi se cili nga dy komunitetet e mëdha, serbët apo malazezët, cila do t'jenë numrat për ta, por ajo që dim për shqiptarët është që pritet që numri tyre t'jetë më i madh se sa ç'është aktualisht. Ndërkohë Shqiprim, pyetjen e fundit e kam për ty. Gjithsesi zgjedhjet do t'jenë të dielën. Ajo që ne presim të shohim është, ju e tha që mund të ketë bojkot për shkak të kësaj përçarje. Gjithsesi, ajo që presim të shohim është sa deputet shqiptar mund të hyjnë në parlamentin e Serbisë dhe
a do të ndodhë i njëjti fenomen siç ndodhi në zgjedhjet e kaluara, që u bë ripërsëritje votimi në fshatin Tërnoc për të zgjedhur zotin Kamberi për ta çuar atë si deputet në Parlamentin e Serbisë, dhe ku nga 4 deputet shqiptar u katandis Lugina në një deputet shqiptar dhe atë, siç i thon, me zor të madh, me rivotim, me rinumrim pas rinumrimi. Bon, në fakt, nuk ka qenë vetëm rinumrim pas një rinumrimit, po ka qenë aksioni organizuar i Vučićit për të dërguar Shaib Kamberin në parlamentin serb. Do thot, në zgjedhjet e fundit, që kena pas për anive dhe gjysëm parlamentare, Vučići e ka zgjedhur Shaib Kamberin si deputet i shqiptarëve të Luginës së Preshevës, sepse qysh në parlamentin e gjysëm na kena pas një bojkot të fort nga qytetarë tonë, edhe kanë qenë të nervozuar, t'i themi kështu, me përçarjen qysh atëherë që ne ka bërë Kuti. Tash për ne bëmë përse dytë herë. Çka mendoni? Ka me qenë qash më pozitiv? S'ka me qenë. Shqiptarët në Luginë të Preshevës edhe njëherë ma keq ka me dënuar kësaj radhe zgjedhjeve parlamentare dhe këto dy lista, sepse përse dytë herë po ndodhe përçarja dhe përse dytë herë ndodhe njëjtë që ka ndodhur më herët, edhe normalisht që rezultati nuk ka me qenë ndryshe, ka me qenë më keq. Pra, une friksohem, si që po shifën tendencet, edhe pse na po bërën të fushat, edhe pse po mundohin më motivu, por prapë tendenca ka me qenë e tjilë që kam i bojkotuar, dhe kështu që kemi me metën pa asnjë deputet. Kjo është një fatkeqësi. Edhe njëherë po du të ritheksoj, është mirë që të gjithë shqiptarët kudo kohë që janë, çfarëdo kohë partie që veprojnë edhe që janë aktiv, kanë poste të ndryshme, a janë Malëzia, a janë Maqedoninë e Veriut, Preshevë, apo në Kosovë, është mirë që të kemi një kompas të përbashkët i cili është Tirana, edhe për neve duhet me qenë një kompas i cili është jo vetëm sqarus, po edhe orientus, në çfarë drejtimi na si komp po dojmë shku, e këtu jemi të thirrur të gjithë skajet e trojave tona, qysh i ceka më heret, për me qenë pjesë në qendër, të organizohet nga kryeministri Rama një platformë përbashkët, ashtu siç e ka bërë platforma Maqedonisë së 2016-ën, që zhokon marrëveshja e Tiranës së 2020-ën, që këtë ide duhet me shkuar nëpërmjet Tiranës, që të unifikojmë politikat tona. Nuk është problemi i personave mi unifiku, më shumë është politikat mi unifiku, dhe ndashtë nuk mujmë mi unifiku, sepse i përkasmi të gjithë një farë drejtimi në streamet politike, por shka mujme me bërë është spaku qasjen të koordinojmë dhe sinkronizojmë, edhe unë besoj që kjo është friga ma madhe edhe e Rusijës, po edhe e Serbijës, edhe gjdo kush i cili do destabilitet në këtë vend. E qartë. Shqiprim Arifi, Drita Lola, falemderit shumë që ishit me ne sot në Balkan për të gjithë analizën dhe sqarimet tuaja për këtë situatë, ashtu si që është politike në Luginë e Preshevës dhe në Malin e Zi. Falemderit shumë. Falemderit juve.